Koronavirusi i mirë jetën mjeku të njohur kirurg. Humjetën nga koronavirusi, mjeku i njohur kirurg Agron Menzelgjiu, 71 vjeç. Virusi i ka marrë jetën mjeku të ish sanatoriumit në orët e fundit duke mos ia dalë dot komplikimeve shëndetësore. Menzelgjiu ishte shtruar në spital 4 ditë më parë si pasojë rëndimit të gjendjes shëndetësore. Viteve të fundit i ndjeri kishte dalë në pension duke mos e ushtruar më profesionin. Lajmin e hidhur e ka dhënë mjeku Petrit Vargu duke shkruar: Agron Menzelgjiu, djali tezesime, sinale, doktori i palodhur që s'ia kurseve ndihmën askujt. Si mund t'i kesh kështu nga Covidi vetëm sepse ushtrove në spital për një patologji banale? Mjeku, njeriu i mirë që luftove gjithmonë për jetën e njerëzve, lam të mirë babaxhani mirë që të mirën u adoje të gjithve. Askush nuk mund të tjetërsoj, ti do të mbetesh gjithmonë ai që të njej gjithë populli, të qoftë dhe u i letë o banori ri i xhenetit. Me rastin e ti, shko në katër numri mjekve që kanë humbur jetën si pasoj e koronavirusit, pasi më parë u nda nga jetë Arjan Pushi, Anibal Biberi dhe Ysni Shkjau.